Duke i lënë anash dobit damet e islamit, damet e ahiretit, damet ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i harrojnë krejt dhe i përmendin vetëm dobit e veta që janë dunjevije të kësaj dunjoje. U japin përparësi dobive të veta individuale para dobive dhe interesit të përgjithshëm të muslimanëve. Demokraci don dikush me shajt Allahun e ka drejtën e vet. Don dikush me shajt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me karikaturu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me vizatu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në formë të kafshëve. Edhe nëse ti kundërshton, ti nuk je demokrat. Në realitet është realitet që na nuk jemi demokrat. Na jemi musliman, elhamdulillah. Demokracia me islamin nuk lidhet fare, nuk përputhet fare. Na jemi larg kësaj mënyre dhe metode dhe ligji të cilën e paraqesin njerëz, e cila është jona, atë të cilën na ka sjell Allahu subhanahu wa taala. I drejtohet perëndimit dhe çfarë thot perëndimi për ta shpe, çfarë nuk thot perëndimi, nuk është shpe, po është turp. Am yakhafun an yahifa Allahu alayhim wa rasuluhu. A kanë frikë ata se do të bëjë atyre padrejtësi Allahu dhe i dërguari i tij? Këtë pyetje u bën Allahu këtyre njerëzve. A mendojnë ata se ligji i Allahut që nga i pa drejt dhe i pa përshtachem për ndën kohë, le të i shikojnë zemët e tyre se nuk janë të rëzime e Allahun, edhe pse mund të janë të rëzime të gjithë kryesat, po vëllaj më të bënd dobi të rëzime kryesat e për nuk qenë rego me Allahun. Allah e sikur, të gjithë kryesat kënaqen për teje, kjo kënaqësi nuk të bënd dobi ditën e gjykimit sepse asë kush nuk interesohet për ty. Që ne e dim shumë se cili dyshim prej dyshimeve u a ka hapë këtë derë që mi liju këtë gjonë. Ajo është irgjaja dhe gjehmizmi themnor, si kur që ka qujtë Shekhul Islam Ibn Taymi, rahimahullah. Ajo është besimi se me zemër kam diçka tjetër, dhe me gjuhën teme dhe pamjen teme dhe dorën teme unë shprehi diçka tjetër. Kjo po, kjo u a ka leju. Një paralitet kjo nuk lejot në shëriatin Islam që një ju të fshehë në besimin e vetë, si kur që i përmendëm rafi dhe të shijat dhe të shprehi diçka tjetër. Për pas në rastet veçanta, si ku që përmeda është arapi. Që shko mundëzi me dit një lider i partis politike se është në të kotën ajë kur hoxha është mastina? Ko mundëzi me dit ajë që është në kotën? Kur hoxha ja rej shpinën, i dhe të grajë se mirje, në tërsa i natë të dit i banë parlament, shirkë Allah o të zërë gjelë, që shko mundëzi e me gjithë të udhëm? A përshëni sa e dëmtojnë në davetin këtë mënyrë? Allah është nuk ka qu për këtë. Allah subhanahu wa taala ka qu mja ka zonë njerëzë rrugën për në gjennet, pa nga se shajo përgjigjën ata. A që i ka vlazni ata, atër nga ka shdoj jone. Qërase du më ka vlazni muslimant, ose vlazni që fort. Nësë është vlazni që fort, atër e në të lidhët namazat i në kretori i ati veni, edhe që ata parlamentort, që i ka vlazni, ama na jo. Se nuk lidh me namaz, masatina i cili kufrin e qort, e logarit i monë.